Përshëndetje. Po. Përshëndetje, Besa. Si je? Si kalon? Si je? Ja kalu. Mirë, qa bon ti? Në rëp shtëpi e mirë aty deluxe. Qa bani? Kam. Hiç që po ja. Hy mirë live se. Qisa, sa bukur është duket kozi, në mo, ala me A çuni. njiheni bashkë o ti? Ço e ke ti? Gjeso, a njiheni me Deluxin? Jo, mo thjesht shu, e kam pa nga rrjetet sociale, po nuk ose kemi fol ose. O djali mirë shumë ky Gjeso, dha, për zotin. Po e kam ndjek mos e del live, shiko, del shumë shpesh edhe kam hy nga një kështu. Vetë se kam pa- pa të rajer në burg kështu kot për ndjekje. Mirë, më tani, Kam ba burg, jo. Nuk kam ba Ti burg. s'ka bo, nuk ka bo, nuk ka bo. Ka bo burg, a? Jo, nuk kam ba burg asnjëherë. Po kështu na për polici jam rritë në polici që 2016. Unë herë e parë që shkel komisariat shqiptar. Edhe këtë herë shkova me drejtën time. Po se ndodhi e kundërt as ke qa bosh. Pse më Deluxe, ç'a po aty ti? Po më përfshin mi s'kem gjë vënë, më shumë me marrë ca lek gjë në mashtrimi. Unë Oh, pa të Jam dal burg për live ti mashtrim. Deluxe. Deluxi për mashtrim. Për mashtrim? Prita do më thonë e parë që një Po s'ka, s'ka mashtru gjë ky, më rëp shtëpi e i shkreti. Por jam me fakt i kom publiku pasi dola ke jetë orshif, i kom publiku me video, me audio që unë s'kom qenë djeni hiç me mesazhe, se unë s'jam budalla të shkoj mund mes ditës, të shkoj të marr lek në mënyrë të jashtëligjshme. E për sa Artjerët leku bën janë. këtë fjalë? Për 6000 euro, mo. I dorëzova unë, fatlon 1200 Dorë e euro. mirë ishte, a Deluxe? Po qa unë 1000 euro, ma të periudhë, 1000 euro, 1000 e ca euro i lash ke Donald Trump, i ke ato monedat, më plasin mua për 1200 euro, po hec i thash një lek më tepër aty ta kemi në xhep. Ma të periudhë i kisha lon ke Donald Trumpi. Ja, Bolic. I kështu. Një 5 minuta vllai. Isha e periudha që vazhdoi Trumpi investoni ke moneda ime, i hyra unë hec se do rritet, do rritet, dolën piramidat. A se ta bëj i cigare Doroni. Bana për Po, se keni shembull. vënë Sa burg bën apo? Po qa 21 ditë më? 21 muaj burg pas ke po. 21 ditë se kom dalë arrest shtëpie pastaj. Ja, par zotit si ishte burgu, si ishte me përjetu burgun aty me. Mos shkoft askush në burg se për zotin. Pasha, çe ka? E, në më gjese, ty po të thotë. A çe, me çe? Mos e përmend. Ajde o Gozak. Çaj të folë? Jo. Mat me çe më? Po ta alkari në gjese më duket. Jam të Jo, ku në po jam tapja, kam fotit tek e barë. Mat Dhe ne me çe o Kozak, ajde. Më duket po ta Po e alkari. përmend emrin se varet ashtu, Pashat me çe atje. Lena më vërë, mos rritu ba jo pashat me çe jo pash këtë. Le që unë atë folti për vete shë. E kështu. Me ty e ka vllai, jo me mua. E kështu, e kështu. Ore si kalove mbrëmë te burgu po them. A qa do kalosh ma man? Është merre e burgu, nuk shtyhet burgu, është ku unë rrath parë s'ri do të pa telefon, jo mo të ri mrena. E, a ke qenë Martin Çoku na? Jo, e kom pa, po për ja do e thoja. E kom pa, po më thonin Po, Kozak, si po, a di shoku ti? jo, po qa shoku i thash se se njoh fare, ti e kom pa nga rrjetet sociale. Deluxe. Shiko, them drejtën, mua arresti i shtëpisë më ka bo shumë gjona të mira, se kom bo ca gjona të reja që kur dale disi jo më. O, Bruno, ti, është lajka i o, mafia, ore. Ha? O Deluxe. Po. Pash zotin atë kanë rraf në i fije një aty mbrëmë. Askush, kam pas gjithë respekt se shifnin Osmanin, çdo ditë Osmanin, veç kur më shifnin mua aty po ti çdo këtu. Kozak! Prap me këtë tire! E, pse i koj? Prap me E, Jason po e tire! di këta blukqirat e po ta aj zemën, hiqe po. Në rastin tire! Ky që ja merr karin goj atje në Lezhë, nase do të nxjerr çik dashnoren e Jasonit. O Gjesa, harrova që ke qenë dashnori jeme? E, Dhe me e ba, dhe me e ba gjasë me më degeneru mua, ne si e shiva racën kjo. Pa jashtë. Do mesazh me ti thanë boll shimashkull, legen, kur. Një mirë ik tash, vazhdo, hajde, çao. Po, Ik, po ik, të gjatë mo, ka zhdi me të thanë. ik, ik, hajde. e, Jason, me këtë ka qenë lidh kjo orë. E, me këtë ka qenë lidh ky. Mos u merr me E, Klea. ama Gjesa. Për kokë të familjes, e bajnë lojnë gjasë me më degeneru, po të kam qira për po paruke. Kam qirë apo ti. Shkari. Ja, fikën karrierën Xhesës. Nuk ka dot me mua, njo, sa do munohesh me ba laka laka, me ba intriga, me nxarr meme, po Na, ti kemi ka, ju pësur gojën ju, e dreqër. Jam Xheso. E di gjeneron Xhesën. Kemi me mesazhe që ti je bythqiri më ordineri i Shqipërisë. Ti kemi me Po, mesazhe. bo, bo, Xhesën të digjeneron në vajë. Qirë travestitave o daj, me rëp shpije. Ta digjenerua bishe, me rëp shpije. Mos si u ish në sy të Kozakut me marrë audiencën e Kozakut që je djali i mirë se ti je djali më bythqim Lezhë. O, bo, Je djali bo, që ha më bo, shumë Nuk kam dhënë gjusi, i kam blloku zanin, për mua mirë. Po digjeneron. Bllokoje. Bravo Klea. Bravo. Bllokoje. Bllokoje Po zëri. Xhesa, ama pse Nuk se jap, nuk- ta, ta mbyti, ta thau pështimën. Foli pra. Nuk, nuk marrem, nuk kam nerva ma më marrë Qa nuk më nuk ta ma bytha rëp. Qa s'ke nerva, s'ta ma bytha, ndryshon nerva me bytha. Po vllai, i kishte ca, i kishte ca fama, Ja, ja. ai kishte me 30 vet në live, e morë me në live me Big Mafia, ja çum live në 200. A kupton Ore, sa? sa të ketë mu kjo, sa të ketë mu kjo, Po, këtu jam tan dakord. jetën do haj bukë. rëp. Kozak, këtu jam dakord me ty, unë sepse ty o vlla duhet me të puth karin tre herë të di si i ke dhënë famë. ti. Jo, jo, mu s'kan, se më puth karin ishte. Okej, mos puthin karin, po Vin ta puthin ty. ja, ja, me mos ka shansin e mu kasën se qera të por. Ti je lypsari Ja, më i me madh mua Kozak. i asaj, i- A di si shohëm, si meteorina. Lema se gjynafe, burr njerëz janë, o burr, o vaj, unë nuk kam Një njerëz janë, po e. Respektoj njerëz. E robi këtë farë forme. Matari qa bëjnë? Se unë Jam jam tip që kam para gjykime. Laj bythën se e ke me kore muti, o Jason, e ke me mut bythën, laj Se rut mua betet e. Qa mua bete shere? Qerë pra me ketë klena. Po Me Qa gallu. më kësaj? Saj Po ku tash je, me, mafia? me afroj paruket, me ja hënë tokë. mua të më Po rrush na pas shtëpi. me ta shëtheme me këto, qa do bëjmë? Qa Kishte bërë? krenu dëlqiri. O Klea, o ti, o Klea, po tani një minutë. Televizori Ej, ta futi kishti ke bytha. Nuk jam Ua, sigurt ua. televizori ta futi kishti A ke mo bytha. gjeza, i burra që je. e, I kam digjeneron blloku zanin, nuk nuk nja si sen, nuk marrë, mos ja Ja raska. zonin pra E ti po të kanë shanë digjeneru, o Xheso, me rëp thjet kanë digjeneru, o vaj, më vdekshin rëp. Ta besoj ka Hajde. Nxirre herë atë gocën o Klea, nxirre herë. Ja, vin tash E, o mafje, dil pak që të s'ma... A gjithë, çfarë? E, o goce, një minutë. O Xheso, dil pak. M jo, m- mos fol, kam vetëm një pyetje. Me ty ka qenë lidh ky? Jo, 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 ti kozak mos i ban këta gjana me muna në motra. Jo, jo, mos lem, se shi motrën pill. Ku ka shansin këta më kanë ëndër me mpalën e mo me ai tall karin ti. Se shere. E ka talla I ka nanë motër, po po familje si ka. Ik, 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 vlla, ik, ik. I ka. Ti mundesh me ik, mu mshe, po për me ik nuk mshe shkolla e. Andrej, Po, Jo, si ke fol herë me mu, sha motra se më keni rru karin. E, Fisin e pederastave, pill, i herë kanë fol me mu rëpshirat. I herë më i herë kanë fol me mu. Qa s'kjo motra fjanë, si dalin të fol. Se qa ju duke mun, rëp, me fol me mua ka i kënë, të qif. Që ka i? Dytë vjeç. Jep më qif, sharp se ma shpif, me Plasi kozak, plasi bomba, kozak. Plasi me rëp shpie, bravo, bravo, rëp, plasi. Po, bo, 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 bo. E, o, Qif, Klea, sharp. me këtë ka qenë lidh ky? O Klea, me këtë ka qenë lidh. Ore, ore, o Gjeso, të vash makinë rojet për më rru lishin se Ja motrën, bani me vjell, mos më nxën kamer më, aj zam. E, Ama, me këtë ke qenë lidh o Xheso, rëp. po jo me zemra vllai, po çan këta këty këty jo Po bëj jo, qishin ma, po gojë. thot me këtë Dal nuk ka qenë karin. lidh, thotë, bu. Po jo, Qa ma zemra, po, si vllai, burrë, ti. Po jo, Që jo, zemra vaj kare, të bu. O kozak. Po ajo po thot kam qenë lidh, unë jam e... E, kjo është e goca e piranjave. Me kozak, ta hëm qase. A di kush a goca e piranjave? O, E, kozak. një A do me minutë, më o, sekond. o Klea, kjo është ajo e piranjave. Kjo është ajo që ka pas lidhje Jasoni. Po, e vërtet. Por ato më E. nxën, por leje këto, por gocën e piranjave ja kam çu babales në privat se kam fol me ta. Po s'është goca, Le, le, është po di trans. babale. S'është gocë, është Ore ja kam trans. çu babales. Është trans, më qa goca, më ka karin, më të madh. Ti nuk jemi ne, pidh motre. E, Nëse jemi pidh motre, ti je pidh motre. e, Unë nuk jam të ngjuar hiç ta se çantëm tan kam. Për çfarë me marr tërë? Po digjenerojnë o vllai, çfarë po të Po thonë? lere më kur për çfarë karin me këto si këtë punë karin këto po leje. Çfarë po të thonë vekshin e rënd? Për për çfarë me marr turpi do thonë, për çfarë? Çfarë nuk po thonë ata? Po Po le më çe qira ti. Po ti, e, po ti u mashe si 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 burr i rënd më dagu. Ja, ja se, ja se. Kam nerva kozak. Bari kari. Për zotin. Rëp e shtëpisë. O kozak, Kam Mashe nerva. për burr i rënd o vlla, çan këto gjeste o vlla. Më sa shira më bën. Unë të njifsha për çun tamam ti o vllai, ti i shike motrën muhabetit o vllai. Ku e le tjetër më? Po më fund qenë me Kleana, pa da sa i ke audiencën i tash. Si dhe ka audienca er burr. Ata i Po zana, dali, ai, kullë e tash unë kërtet kam brazer, kam brazer, le tani. Tani un kam vetëm Në për private, brazer ke ti. Ti je ti je bythqiri më ordiner që ekziston. Po, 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 po. Brazer, ai do burra, ai ka shokët burra, jo bythqima. Ti je bythqim, Kozaku nuk ka shok bythqima. Kozaku si ma shokët bythqima, ti je Po bythqim. ata që janë bythqima, janë bythqima për vetën e vetë, më më shumë çan çan të mbon. Po, çuna, mja lidhni Ndërsa mos më bëjnë dëm plastikari mu qa janë. Bythqimat e zinj, nga ato shpirt zinj, është bythqimi fshehur. Po çuna, mja lidhni, mja lidhni zhivën, e, mja lidhni E, zhivën. o Xheso, ka degeneruar vllai, për zotin, nuk e di, nuk nuk e prisja këtë prej teje, për zotin, them të Në rëtë vërtetën. shtëpia, s'e kom ha maja Në kare, rëtë shtëpia nuk e prisja vllai, kam pas ditë për çun tamam o vllai, për zotin. Çuna, me Me dalë për çun. Kam ti pshorrën kokë. Leje pak, më lojën, rast. o bisha, se je je degeneruar si njeri, e shef se si kthe përgjigje. Po leje se du ma hangër intrigën për momentin, si ja kam futur tege barën për me për shefë. Kozak me Po më. qa intrigë më burr? Jo, o Kozak. Si e ka emrin ajo shoqja jote, o Klea? Si e ka emrin ajo shoqja jote? Dashura e tij. O vlla, po leje që flasin këta më kur, o vlla, këta Nxirre flasin atë o Klea, mua, dashurën për e krenari. Xhesit. Nxirre. Nxirre atë gocën. Jo, jo, më se nxirr këto o vlla, se më fut në burg mua, në shok. Të më fut në burg nanën e motrës, se e kam dal, e kam dalu me nga prokuroria, vlla. Nuk kam mos i lë. Do na i ruash karin, ti çfarë do na bësh si që karin do na ruash, ti që na bë kërcënone. Por e kam dalu, e kam dalu me unë me fol më të më qifsha rëp të prostitutave në varr. Po ti je prostitut, më prostituta më e madhe që i qit lek. Çfarë rëp me të prostituta ta qi kurvën shky me gishtë. Hajde ma karin i çik, hajde, hajde ma karin i çik, legen mundi. Pu! I, o Xheso të ka degeneru vaj, për zotin, të ka degeneru fare. Seriozisht, të ba kot sa rrorë të shpis. Ha, a kishte marrë më. I, i, doli e dashura, me rëfshi, doli eksi, nana e motë. Amar. A do Ama, eksi, Vjell, X mban me vjell, nanë, X s'mund shafik. shit ku e ke eksin, e? Gocën e mut më jo me ta. X ma bu çan këta meshkuj sum qirë. Doli eksi, e. No tjera, po i për këtu që shiva racën, se mbat me vjell. Atë pjell u bane ti një zorra xhiba e bonit atje që mbledh ato 500 për kafe për na. Doli eksi, e çuna, eksi, eksi. Po e marr legen se të njoh shumë mirë kush je ti o Gjesa, mos bosi ato varikarsa. Kam menu për djalë mirë, jo për djalë kurrë. Legen. Ro, ta njifeni o ti, o goce, o çuno, më fal. A një, më fal, a njifen ata të dyja jorët? Po si s'njifen, Po ma se ne nifemi, na- nifemi. Po pse se pranon më Xheso që ka, o Xhemso, shiro që ka. Mos është qirë, Pse prandaj se pranon që ke qenë lidh me atë? A ke ndonjë fakt o goce? Ore, një sekond, një sekond, a da, o Kozaka, do me fol Goce, sekond. goce, më fal. O goce, a ke ndonjë fakt edhe të lutem për këtë që ke qenë, që ka qenë i dashur jotër? Do ja nxjerrun së shpejti gjitha faktet këtij, do ja bëj. O, Gozi. Po. O James Bond, o mreti i venit. Je O, i Gozak. vetmi që më ke që s'më ke lënë balta ditë, më vdek. Me mu flasin një herë, Kurrë, James. me mu, me mu flasin një herë, o vlla, dhe krenohen. Tek herë, ja jap shansin, edhe shansin e kanë marrë për tjetër kujna. O da, Jo. po tani po e ke pas, një minutë, po e ke pas dashur, bishe pranohe. Jo, mor, jo, ore, ku e njoftë si njoh Ty se njoh ajo thot, po mi më thirre herë, thirre atë gocën o ti Klea, një minutë, mos fol ti. Thirre herë, të flas. Do të të lajti vetë dhe fute Me këtu. po Po, intrigën hajde këtu, kozën. hajde këtu, dil pak ti o Xheso në rreth të shtëpisë. Futen live të vetër, të hajde ajo në i çap bukë shtur. Futu. Të katër, të katër na fut, të katër, Po, ta njoh. hajde, hajde, unë këtë punë kam, unë gazetar jam, nuk ma kari mu qa bëni ju, a shiheni a bëni, ku të së rrë kari nis, unë jam gazetar. Ku ma kari mu qa bëni ju, er. Kokat hangshi. Hajde. Po çuna na bani fjela e ke ti pshor në kokë ti. Po çuna. O, bo, bo. Bolen ty. Thëj ti ato që ato gifterat e mi që i shkruan privat. Thëj ti ato gifterat e mi që i shkruan privat, thëj. Lea. O, va, a deshit intriga, ja pra. E çumi Sa, kështu. sa u hap. Thes. Një herë kështu, parë zot. Pa një herë flokë kështu aman. Ti je ti O Klea, shive një minutë, o ti të flasim pak. O Xheso, jo se du me mbrojt Klean, një minutë, o Klea. O Klea, një minutë. Flasim, kur flet drejtori i emisionit, ngjoni. Pastaj kur pushoj, unë qini motrën luftë. Bravo, pak e ndritoj emisionin e bu që flasim në Po radhë. pra që të merrim vesh, ashtu s'merremi vesh, fol ti, fol ky, fol unë, ka rrim pjell. Tani, Klea nuk është se du me i majt krahun Kleas, po ti për herë e bullizon Klean. Po Lea va, Klea është gocë, tamam, është bo gocë bishe. Po, brazer, Nuk aty është s'jam me kostum. puna, flasim Ti tamam. shaja llara, ta, po kurse kjo thot, kjo është me fustan o shoku. Shia rëp në pjellë, është kësha me e shakat. Kjo është, është, e dek, është bo gocë o bish. Nuk o çun kjo mo. Okej. Ti du unë shaj një bythshim që është me kostume me kollare që ha kari mbyllsh, ata janë për t'i shirë. Kurse kjo është Okej. gocë burr, vari kari. Okej, dakor. A kry lajme. Ta shajën këtë. Po jo mër ti edhe e njeh këtë, ti tani këtë e ke digjeneru, qa mos me shama, ti qa si ke thënë kësaj, unë nuk e di si duron kjo. Nuk e di për zotin se si duron, e fort është. O vlla, unë e kam kanë një person se kur e kam pas i kanë kanë të, të e ofendu tjerët, jam çuni kam dalë zot. A kupton, nuk A, majti deli. e, a ka në, a ka në i, a ka në i foto me, me Jason ajo? Fute këtë tjetër, mos e hap lojën. Mos e, po, po, ku është? O, bo, bo, erdhi e çuna, tani plasim e rëp shtëpi. Ja, ja, Tani kam e i, plas. i, i ka rëp të shpi. Ik, më plasi trapi, ik. Maraton, tregoj, Mos e ik. fut live atër se e kam bjan Jo, mban me jo, do vjellë vi ajo, shok. pse? Jo, jo, do vi dhe ajo. Za më këtu, kur për leqa haj intrigën o kuqë, më mëra ta ka. Pse ku e ke goca ti? Jeni shumë afër. Duhet kalosh nga ande. O, bo, bo. Deshe ti, deshe ti, të mi tjep ja Deshe na eksin këtu. Na eksin. E, po çfarë rrin të bë këtë tjerë, pse të bë si pjellë shuti, këm ça ça keti me mua, më njefër. E, o bubi, a ke qenë eksi Pushoj, këtij? e flasim me radhë. Pushoj. Be, me radhë, një minut, një minut, me radhë, me radhë, me radhë, me atë marrim vesh si është puna një, një minut, një minut. Po, vazhdo. Ka do t'ja nisim? T'ja nis nga aja apo Nisja t'ja që nis si, nga si, nga zheri? nisja ja të pyes unë. Prisja jam unë për këtë punë. Si e njoh me këtë o goce? Me Jason janë njoft me anë të memeve që ka pas. Kur, sa koka? Pa, pa, kur u nda për X-i që ka pas, që doli meme. U shtu Ah, te Piranja. Po ti, ta grimishin krejt jo, Po, na Jason, kupton. po. Dhe Thjesht. të shkrujti ky apo i shkrujti ti? Më ka shkruar O Jason, ka, do të heq, do të bllokoj zonin sa hapi mo. Po tash O a do të Jason, do të bllokojmë zonin. Po Nuk një ka minutë se shkruajt- të pyes unë, do do të them unë ty me këtë përgjigje, një minutë. Po, Më më ka vazhdo të shkrujt lutem. ky, më ka shkrujt ky, më pranon më kanë thënë live, e kam pranu live, ka ardhë te live, më shkru te zemra, bukuroshe, verci, tirci, kom- komplimentet e çunave që janë çunave. Një minutë, Atëherë- okay, një minutë. Jason, është e vërtet deri këtu të Po po, vdek është e familje. vërtet kjo mos ta Jo, mohon Jason. nuk është e vërtet. Si nuk është e vërtet, më dha. Qelbur, Ja. ha. Ta shpjegoj unë, një sekondë, Si, ta jo. shpjegoj. Ta E, një shpjegoj. minutë. Jo, ti nuk je çfarë shpjegon. Ti goce, ke një fakt? I kam pa, i kam i kam mesazhet që më ka shkruajt, po i ka shi mesazhet. Nuk i kam më, i ka shi. Ke në një screenshot, në një gjë Ja, se nuk ke nuk ruajtur. bëj shkresnofsha, se nuk merrem me këtë pjesë. Ça ça nuk bën se nuk e ngjova mirë? Me rropen. Okej. Ajo Po qa shisha flisit kurën vëlla? njeri, Qa o, qa Atë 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 ma merri fije bole ngoje, se i ke marrë mas bole vetë mia, hajde. O bo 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 bo. Po le me zemra, o zemra jame, kur më shohin mu fusin gishtin mbytë me rob shtëpie. A e shikon sa herë që flas me ty, unë përdor sapunin që mos bahem E, keq. e, jo, ma jo, ndërroj. jo, jo fjalë banale, mos e denigroni, vetëm flasim për këtë temë. O Bubi, tani ti ke pas lidhje me këtë djalin, domethënë, me Po Jess. e kam pas dashnor dhe pike marroj qa lidhje, ka ke dashnori jem, më ka hyp në hotel, më ka çuar në në Itali në hotel, më ka hyp cipër. Me vërtetë o Jess? Po e vërtet ma është, po që si qesh e merr me sportivitet me shaka e merr. Qi ja, vole si. E, si si vine ma puthin karin veç për fama, she qa vajnë, o ditë t'jo qiko. Po ta, o të kam gjaj ty mër pederas, kam gjaj ty që rrit shkon në Motrën e vras vedin, ja shiro vedit, ja fusën patllaki, qose ju ju bjen shansi veç me m'pa herë prej afër. Ja shif shap. I qoj fije tangat zemër se Ma rrit, lodhe. ma rrit ju me m'pa prej afër mu, nuk e di domethënë. Keni andër, ëndërroni, është. Jo, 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 goj. Mu kur kam pa për herë të parë, po hajtë ta se më pëlqeve ma shumë prej famës me të thënë drejtën. Që në temi të ndrejtën, që jeni do basi si potana, jo shifsha kurve. Pse, pse, Atë u shoh za gazet e qiva në byth, ta futa karin goj si ta futa i herë në hotel në Itali. U Si shoh. ban ka, tash i shive si janë, si janë janë, ta më mbyll shira, se kam bashkëpunuar me njëri tjetrin, hajde gjasmë ta bëj me me gjesën, ta degjenerojmë. Jo shira apo. Mu më hani Po, karin. që Ti me qire po Jo, jo, Klea shajti nga rob të Klea, Klea shajti nga rob. Qirë mashkull, kokën e karit na i hash. I, i pari. Klea, për zotin sa të shajti nga rob. Ai ai rob shkërdhim është vetë një. Ja, ja, për zotin, pa fol fare me të shajt tjetër nga rob tashu. Ai është pjesë mashkull, si ke ke mashkull që i heq vetë pas i Jason. Klea, Klea, a ta puthi pak vetullën. Është bythqim, shi vetllat e tuaja o Hajde zemër. ma, hajde ma puth më bythën që e kam me flutër, hajde. Hajde që mire dhap tatuazhi që e kam të bytha, hajde. E, ika unë. O, Klea, në gjona më vonë. Ika, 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 ciao. Ciao, ciao.